pranverë sekretari përgjithshëm Partisë Demokratike, zoti Flamur Noka. Zoti Noka, po shkon ora 8:20. Paktën sipas njoftimit tuaj, protesta do të vijonte deri në orën 20. Mund ta quajmë kemi në prag të përfundimit të protestës? Po sigurisht, ne jemi në detyrën tonë, jemi në misionin tonë si opozitë, mosbindje civile. Ky është një akt i realizuar i mosbindjes civile, sigurisht që do të pasojmë me akte tjera. Ne kemi vetëm një kërkesë. Kërkesa jonë është Shqipëria ka nevojë për zgjidhje politike në situatën e rëndë që është sociale dhe politike, ekonomike gjithashtu, në situatën ku ligji dhe rendi publik janë thuajse të asgjësuar, në situatën ku korrupsioni po shkatron Shqipërinë dhe rënon, në situatën ku shpopullimi është sot plaga më e rëndë që do ta vuaj këtë kohë përgjatë dhe ka shpopullimi është me si pasojë politika qeverisë, sigurisht që qeveria teknike duhet të jetë zgjidhje. Mbi të gjitha, qeveria teknike s'do mbështetshmëri sepse vota e lirë e shqiptarëve sot është e azgjësuar sot 11 vite. A mund të shkojë kush sot, a mund të ketë qytetar që thotë të shkojmë në zgjedhje me Edi Ramën dhe me këta banditë që janë në pushtet dhe të shpresojmë për votë lirë? Askush. Pra, ne jemi të vendosur. Jemi në një moment shumë të favorshëm si opozit. Pse? Sepse ne sapo kemi marrë dy rezoluta. Rezoluta e CDI-s dhe e PPS thot motamo këto që po themi edhe ne sot, që në Shqipëri opozitës i mbyllen hapësirat ligjore dhe kushtetuese, që në Shqipëri korrupsioni dhe krimi i organizuar dominojnë, pra korrupsioni endemik e citojnë, dhe krimi i organizuar dominojnë gjithë sferën e pushtetit dhe qeverisë, në Shqipëri drejtësia është kthyer armë politike kundër opozitës duke burgosur leadership në opozitës me qëllim që të japin në tryez fitoren Edi Ramës. Rezolutat vënë në dukje lidhjen e gjithë segmenteve të qeverisë dhe të pushtetit me krimin e organizuar. Ajo e Durrësit është evidente që gjithë listën e ka bërë krimi i organizuar Edi Ramës. Pra, rezolutat edhe CDI-s dhe PPS janë historike, vinë hapur në mbështetje të opozitës. Tani është rradha jonë që ne të bëjmë detyrën tonë dhe ne nuk ndalemi në këtë mision. Zotin Noka, unë duha t'ju kujtoj një fakt, përse për këtë kërkesës suaj për qeveri teknike. Me marrëveshjen e 17 majt, pas mbrëmjes 17 majt, 18 majt të 2017-ës, u krijua një të themi kuazi qeveri teknike. Kryeministri mbeti Edi Rama, por Edi Rama nuk shkeli as një ditë deri në zgjedhje në kryeministri. Vjoj me fushatën e tij për Partinë Socialiste, punën e tij. Kemi pasur një rast, pra një kazus të një qeveri teknike, kur Partia Demokratike pranoja të marveshje dhe u fut me ministra dhe mori disa drejtor të rëndësishëm me atë qeveri teknike, ndërkohë u fut në zgjedhjen 2017 dhe i humbi ata. Duhet ndajmë disa gjëra. Nuk ka qeveri teknike. Në 2017 ka patur një bashkëqeverisje. Është tjetër qeveria teknike. Qeveri teknike do të thotë pa Edi Ramën dhe pa ministrat e Partisë Socialiste. Do të thotë një grup teknicienësh që marrin përsipër për të realizuar. Partia Demokratike kishte ministrinë e mbrojtjes atëherë. Drejtoria më të rëndësishme. Jam duke u thënë tjetër gjë. Bashkëqeverisja është tjetër gjë për 3 muaj, tjetër gjë është qeveria teknike. Pra në 2017 nuk ka pas qeveri teknike. Qeveri teknike ka kur kryeministri, të mos jetë më Edi Rama, kumbari i krimit, i korrupsionit dhe i drogës, po të jetë një personalitet tjetër që do të zgjidhet me konsensus nga gjithë forcat politike dhe të jetë një kabinet i cili të mundësoj vetëm një gjë: votimin e lirë shqiptare. Ergës. Me votimin e lirë shqiptar, ju jeni në protest, jeni të bindur që Partia Demokratike ka shanse reale për të fituar zgjedhjet? Me votë të lirë sot, opozita fiton 60% të elektoratit. E ka mbështetjen dhe kjo duket evidente kudo që shohim ne. Këtë e shef edhe Edi Rama sot. E keni parë ju që është shumë nervoz, sepse sondajit i nxjerrin që brenda Shqipërisë, ai është duke i rëshqitur aty, po i rëshqet terreni shumë fort. Dhe prandaj kapet me kthetra pas pushtetit, prandaj ka emëruar Ilir Prodën, Neritan Nalbatin, Ilir Prodën e Surel Qelës, Neritan Nalbatin Takmarës për drejtësi, Edon Allushit të Emiliano Shullazit, dhe Shpatarakun Elbasanit po të Surel Qelës, këtë Vilson Balen
Po banditin që arrestoi Ilir presidentin dhe ish presidentin, ish kryeministin dhe ish kryetarin e parlamentit Ilir Meta. Pra ka vendosur gjithë në gjithë pozicionet drejtuese të policisë shtetit kupolin e krimit. Pse? Sepse me krimin garanton krimin për të bërë vota dhe për të dënuar opozitën dhe për të marrë votat e opozitës. Ka gjë gjitha. Ty pyet pse po nisidam diës. Jo, nuk e di, nëse ke një pyetje tjetër mund vijosh, po dua edhe unë të lutem ti drejtoj dy pyetje zotit Noka duke i kaluar kufjen me të mbaruar ti pa diskutim. Jo, një pyetje kisha për zotin Noka për sa i përket skenarit. Si do të vijoj? Do të mosbindja civile do të vijoj. Mosbindja civile edhe në parlament? Mosbindja civile do të vijoj. Ne në parlament kishim buxhetin dhe kemi akoma buxhetin. Buxheti sigurisht që kërkon që ne na detyrojnë ne që votat që na kanë dhënë qytetarët, na detyrojnë që ne të dëvojmë transparencën. Këti narku buxheti dhe këti buxheti të vjedhjes dhe blerjes së votës. Dhe ne bëm detyrën tonë. Çfarë? Ju treguam 700.000 pensionistëve në Shqipëri që Edirama është tallur dhe i ka fyer dhe tani po mundohet të lëvizë të bëjë një tur për t'i mashtruar përsëri me bonusë dhe me prallla, ndërkohë që kishte qeveria kishte në dorë të rriste pensionet. 20% i rriti Edirama pensionet i